Kjo është rruga që lidh qytetin e Rreshenit me fshatin e Bukmires, por edhe me njësinë administrative të kaqinarit. Kjo rrugë ka pësuar shembje si pasojë rreshjeve intensive që kanë përfshirë vendin gjatë ditëve të fundit. Banorët bëjnë me dije se sa herë kalojnë në këtë rrugë rrezikohet jeta, ndërsa ajo që duhet theksuar është se rruga është ndërtuar vetëm një vit e gjysmë më parë. Tet fshatra rrezikojnë të izolohen totalisht nëse nuk ndërhyhet për hapjen e turbinave dhe pastrimin e kanaleve, bëjnë me dije banorët. Çdo ditë në këtë rrugë tepër të rrezikshme, siç shihet edhe në pamje, kalojnë fëmijët për të shkuar në shkollë, të cilët nga frika zbresin nga furgoni dhe ecin në këmbë. Që në momentin që është ndërtuar rruga her pas here, ka pësuar dëmtime të cilat nuk janë marrë për bazë.